Ju dhe deputetët që jeni në parlament, që mbështesin ju, do i bashkoni votat me socialistët për të miratuar të gjitha këto çështje që unë përmenda më sipër. Faleminderit. Pa diskutim që çdo ligj që kërkon 84 vota do të shqyrtohet nga Partia Demokratike. Por asgjë nuk zon prioritet para Komisionit të Reformës Zgjedhore. Komisioni i Reformës Zgjedhore është testi i opinionit publik sa i takon interesit publik. Të tjerat pastaj llogaritë që kemi dëgjuar poshtë e lartë janë llogari personale. Partia Demokratike nuk angazhohet procese llogarish personale, ja refuzon proceset të tilla, ndaj i qendroj kësaj që ju them, reforma zgjedhore është prioritet absolut. Dhe e hapi parë për të shkuar drejt votës konsensuale, sepse të tillë duhet që të arrijë 84 në çdo rast, është angazhimi në Komisionin e Reformës Zgjedhore për të diskutuar propozimet që ndodhen aty tashmë prej 15 nëntorit. Jam i qartë besoj? Zoti Basha, përshëndetje, Sami Zyra nga Ora News. Zoti Basha, cili është qëndrimi i Luzim Bashës dhe Partisë Demokratike për sa i përket bllokimit në vazhdimësi të komisioneve hetimore të propozuara nga opozita dhe qëndrimi juaj në lidhje me miratimin e një rregullorie e cila dënon deputetët e opozitës deri në 2 muaj pezullim, edhe cili është qëndrimi juaj për ndërhyrjet në punë të brendshme të Partisë Demokratike nga ana e Partisë Socialiste, dhe të gjitha këto kanë quar në këmbë opozitën, pjesën tjetër të opozitës. Pra, ju jeni pro këtyre me qënë se nuk keni reaguar, dhe cila është rruga e durë si pas jush për ti kundërshtuar gjithë të veprime që janë marë qartazi në kundërshtim ndoshta dhe të gjitha kërketave të opozitës. E para punës nuk është e vërtet që nuk kemi reaguar nga kjo sallë. Disa javë më parë, Partia Demokratike ka bërë qartë qëndrimin e saj kundër ndryshimit të ligjit për komisionet hetimore. Ne jemi kundër këtij ndryshimi për arsye të thjeshtë, sepse rënon, dëmton një nga aspektet kryesore të parlamentarizmit në tërësi dhe të opozitës në veçanti, që është transparenca. Që është evidentimi i përgjegjësve, qeveritarëve përgjegjës për shkeljen e ligjit apo për dëmtimin e interesit publik, qoftë kjo pasuri publike apo të tjera forma të interesit publik. Pra jemi kategorikisht kundër ndryshimit të ligjit. Mos harroni se Partia Demokratike ka propozuar prej fillimit komisionet hetimore për IPARD-in dhe për edhe rikthimin e propozimit për investimet strategjike. Pra ne konsiderojmë komisionin hetimor një vegël të fuqishme. Unë u investova personalisht për të mbështetur përpjekjen tonë për komisionin për inceneratorët, kur ata që hedhin akuzat tila të pa baza, nuk votuan raportin përfundimtar. Dhe dihet fare mirë që falë Partisë Demokratike, ky komision prodhoi mjaftueshëm indicje dhe dokumentacion për spakun për të hapur hetimet në atë që e kam quajtur prej vitit 2017 në vijim si aferën e shekullit. Pra, nuk do mend që ne jemi për komisionet hetimore dhe kundër ligjit për kufizimin e drejtës së opozitës dhe drejtave të opozitës në lidhje me komisionet hetimore. Por, opozita ka detyrë jo vetëm të kërkoj të bëjë transparencën, por të gjej mundësit, të shfrytëzoj mundësit maksimale që kjo transparencë të bëhet. Se kujtoni ju se e donin komisionin për inceneratorët socialistët? Sigurisht që nuk e donin. Bën gjithçka për ta penguar. Dhe kishin votat për ta penguar. Komisioni për inceneratorët erdhi si rezultat i këmbgulljes tonë dhe bashkëpunimit tonë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe Bashkimin Evropian, po Shtetet e Bashkuara të Amerikës ishin në drejtim të procesi. Ta themi pra se mos t'i fusim në rrokoz ato që s'tan leverdisin. Komisioni për inceneratorët erdhi si rezultat i presionit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës ndaj qeverisë së Tiranës. Ndaj është koha që gjithkush që ka motivin e duhur, se ka dhe njerëz me motive të ngatruara këtu, që do të arrijë një objektiv politik të opozitës në funksion të interesit publik, të interesave të shqiptarëve, të shoh se si është më mirë për të shkuar aty. Në veçanti kur e shikon që rruga që ke ndjekur nuk jep rezultat.